Banka e Shqipërisë ka nisur lehtësimin e politikës monetare pas 2 viteve. Guvernatori Gent Seiko tha se Këshilli Mbikëqyrës vendosi që norma baze e interesit të ulet me 0.25% në përputhje me objektivin për stabilitet të çmimeve. Ulja e normës së interesit është një sinjal që kredit në lek do të bëhen më të lira. Qytetarët dhe bizneset që kanë një kredi në lek do të paguajnë më pak për këstet, ndërsa do të penalizohen ata që kanë depozita në monedhën kombëtare. Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë në mbledhjen e sotme vendosi të ulë me 0.25% normën bazë të interesit nga niveli 3.25% në nivelin e 3%. Këshilli Mbikëqyrës gjykon se ky lehtësim i qëndrimit politikës monetare është konsistent me respektimin e objektivit ton të stabilitetit të çmimeve në afatmesëm. Në veçanti, ky lehtësim ilustron fleksibilitetin e politikës sonë monetare dhe adreson rreziqet afatshkurtra mbi inflacionin që burojnë nga goditjet e ofertës dhe një pasqyrim i mundshëm i tyre në pritjet për inflacionin. Guvernatori Seiko shpreh se rritja ekonomike ka qenë me ritme të kënaqshme në pjesën e parë të vitit, e ndikuar më së shumti nga turizmi. Treguesit e disponuar nga sektori real dhe i financiar sugjerojnë se rritja ekonomike ka vijuar të udhëhiqet nga zgjerimi i konsumit dhe investimeve private, si edhe nga zgjerimi i sektorit të turizmit. Nga ana tjetër, eksporti i mallrave ka shënuar rënje, ndërsa sektori publik vjen të ndjek një politikë fiskale konsoliduese të materializuar në nivele relativisht të larta të suficitit buxhetor. Në tërësi, burimet e rritjes shfaqen të shëndetshme, duke dhënë garanci për qëndrueshmërinë e rritjes ekonomike në të ardhmen. Aktualisht inflacioni në vend është 2.2%, duke u pozicionuar nën objektivin e Bankës së Shqipërisë. Këshilli Mbikëqyrës vëren se kjo lëvizje në ulje e normës së interesit është në të njëjtin kohë me lehtësimin e qëndrimit të politikës monetare të ndërmarrë nga Banka Qendrore Evropiane.